Pse nuk ka dalë ende në televizion Giorgia Meloni për të thënë se mobilizimi i gjerë për Gazën, veçanërisht ai mbrëmjes së 1 tetorit, është provë ndjenjës së thellë të njerëzimit të rrënjosur në popullin e qetë italian. Dhe pse të mos shtojmë se iniciativa Global Shmd Flotilla në një botë të dominuar nga vullneti për pushtete e shtysa e vdekjes konfirmon se strategjitë armatosura dhe të dhunshme janë të mundshme të afta të pohojnë racionalitetet e nazizmit. Përkundrazi, kryeministri ofroi një mori shprehjesh ofenduese duke luhatur midis sarkazmit së irrituar dhe përbuzjes keqdashëse ndaj aktivistëve. Ndoshta vuajtjet e popullit palestinez nuk janë përparësia e tyre, ata e bëjnë përparësinë e tyre personale dhe demonstratat nuk sjellin asnjë përfitim për popullin palestinez dhe shumë vështirësi për popullin italian. Ajo që është mbreslënse para së gjithash është qëndrimi elitist i atyre që shkojnë aq larg sa fyen një mobilizim kolektiv që në të kaluarën duhet ta kishte bezdisur Melonin. I njëjti që jo shumë kohë më parë deklaroi solemnisht: vëllezërit e Italisë gjithmonë kanë besuar në zgjidhjen me dy popuj, dy shtete, dhe kushdo madje edhe i djathtë që ka njohuri për demonstratat masive, menjëherë kupton se iniciativat pro-palestineze të këtyre ditëve përfshin segmentet konsiderueshme të popullsisë dhe midis tyre segmentet konsiderueshme jo vetëm grupe rinore, por opinion publik. As nuk ka ndonjë arsye tjetër për të besuar se iniciativa e flotiljes vlerësohet jo vetëm nga e majta. Sa për mua, unë nuk i konsideroj vullnetarët e flotiljes heronj dhe nuk do t'i quaja veprimet e tyre të guximshme. Përkundrazi vlerësoj inteligjencën e tyre politike dhe racionalitetin e mençur, aftësinë e tyre, bashkëpunimin e tyre paqësorit, i cili ishte në gjendje të ndiqte objektivat e tij përpikmërisht pa luftë. Prandaj, më vjen buzëqesh kur dëgjoj të djathtët në parlament dhe në gazeta që e denoncojnë misionin si një iniciativë politike. Vetëm ata me një ide mediokre të veprimit publik të reduktuar tërësisht në administrat mund të habiten që një akt humanitar i kryer në mes të një skenari të egër lufte tregon natyrën e tij politike. Por pse një keq kuptim i tillë i cili shpejt shndërrohet në sharje shumë të ashpër? Pse Mario Secchi, redaktori vetshpallur liberal i një gazete të ekstremit të djathtë, kënaqet duke thënë se ekuipazhit duhet fundosen? Ndoshta dikush ndjen ndjesinë se hegemonia e padyshim politike së djathtës po tregon disa çarje dhe pikërisht në një pikë vendimtare, një çështje jeta vdekje që prek thellësisht ndërgjegjjen e përbashkët. Kjo mund të shpjegojë kaq shumë keqdashje, kaq shumë vrasësi dhe kaq shumë sarkazm. Dhe me të vërtet, pse të mos njohim besimin e mirë të tjerëve dhe korrektësinë e tyre në ndjekjen e asaj që besojnë se është e drejtë? Ndoshta duhet kthehemi te Meloni. Historiani i ideve Richard Hofstadter, në një ese të botuar në Shuban vitin 64 dhe të përkthyer në italisht nga Adelphi në vitin 2021, shkroi për heshtjen paranojake të politikës amerikane, të karakterizuar nga dyshimi dhe spionazhi i egos. Tu gjenden shumë nga projeksionet, obsesionet dhe pikat e partive të krahut të djathtë në të gjithë botën. Misioni i flotiljes është rezultati i një projekti të zbatuar nga delegacione nga 44 vende që përfshin gati 500 vullnetarë në anije dhe 10 mijëra mbështetës në Europë dhe në mbar botën. E po në propagandën italiane të krahut të djathtë, gjithë kjo dhe më pas demonstratat dhe grevat e përgjithshme kanë vetëm një qëllim: të sulmojnë qeverinë e Giorgia Melonit. Dhe siç pretendon personi i përfshirë drejt për drejt vetë personin e saj, a nuk duket se kjo zbulon një shpërthim paranojak ndoshta të lehtë? Dhe se në sfond duken gjurmë të një plage narcisiste ende të pashëruar. Është sikur mbetjet e një dëmtimi në vetvlerësim dhe perceptimin e vlerës së vetvetes mbeten duke konfirmuar kompleksin e inferioritetit që vazhdon midis së djathtës italiane dhe ndjekësve të tyre pavarësisht konsensusit të gjerë. Një qeveri me vetbesim në emër të një patriotizmi të interpretuar mirë dhe të maturuar mirë, duhet kishte njohur se ata 40 bashkëdhetar të arrestuar nga ushtria izraelite kanë mendime shumë të ndryshme nga ato të atyre që sot komandojnë në Itali. Kur Giorgia Meloni ishte ende një person i lirë dhe shkruante për Gazën, thoshte asnjë kauz nuk është e drejtë kur derdh gjakun e të pafajshmëve.